Dita e sotme është një fest shumë e rëndësishme për besimtarët musliman, kremtimi i Kurban Bajramit. Mira besimtar musliman falën Kurban Bajramin mëngjesin e sotëm në sheshin Skënderbej në krye qytet, si dhe mira të tjerë pothuajse në të gjitha xhamit e vendit. Falja ka nisur në orën 6:05 të mëngjesit. Festa e Kurban Bajramit është një nga dy ditët më të rëndësishme në kalendarin e besimtarëve musliman, bashkë me Fitr Bajramin. Kjo e fundit sipas traditës islame nderon nga dëshmërinë e Ibrahimit të flijojë djalin e ti, Ismailin, si vepre në shtrimin ndaj urdhrit të Zotit për para se Zotit të ndërhy për mes engjëllit të ti të Gjebrailit dhe të njoftoj Ibrahimin se flijimi ti është pranuar tashmë. Emërtimi Kurban Bajram në gjuhën Shqipe është huazim nga turqishtja që do të thot festa e flijimit. Në kalendarin islam, Kurban Bajrami bie në ditën e 10 të muajt Dhul Hijxhe dhe zgjat për 4 dit. Në kalendarin Gregorian data ndryshon nga viti në vit duke shkuar për afërsisht 11 dit më herët çdo vit. Po përmbledhe me pak fjalë, Kurban Bajrami është festa e mposhtjes së egos son, mposhtjen e nepsit që gjithmonë kërkon të jetë përpara. Dhe sigurisht ka disa ushqime kryesore të cilat nuk duhet i mungojnë tryezës suaj për Kurban Bajramin. Përbërësi kryesor që zeven në tavolinën e festës është mishi i therrur për këtë festë. Mishi nga kafsha e flijuar ndahet në tre pjesë, familja mban 1/3, 1/3 tjetër jepet për të afërmit, shokët dhe fëmijët, ndërsa 1/3 e mbetur u ndahet të varfërve dhe nevojtarëve. Zakonisht për këtë festë një nga pjatat që nuk mungon është edhe supa, një supë e thjeshtë me lëng mishi, vezë, limon, pak miell dhe erza, byrek me barishte ose vezë dhe djath ose vezë dhe kos, mishi i pjekur në furrë me patate ose thjesht i gatuar për t'u vendosur në anë të pjatës me orizin e gatuar. Sallatat e çdo tipi me perime të gatuara, ndërsa sa i përket ëmbëlsirave më të preferuarat janë ato tipike turke, baklavaja, revania, shëndetlia, sheqerparet, por sigurisht mund ta kaloni gëzuar dhe me ndonjë tortë të bler apo ëmbëlsirën që ju preferoni. Duhet të keni parasysh që në tavolinën e Kurban Bajramit nuk duhet të ketë asnjë gatim me mish derri dhe asnjë pikë alkool.